E qartë, duat marrë vetëm pak sekonda për ta përfunduar, sepse me qënë se e njëse me ndërkomtarë, duat ta mbyll me ndërkomtarë, zotë Muaxhiri, emisarët e BE-s dhe të shtetet bashkuara të dy largohen, edhe Lajçak që është emëruar ambasador në Zvicër, qoftë edhe Gabriel Escobar që merr një tjetër detyrë. Ky fundi tek sa shpjegoi pak më parë edhe pse largohet nga kjo detyrë, përcolli edhe mesazhin pikërisht të formimit të asociacionit. Ndaj duat ju pyes, pavarësisht përpjekjeve edhe të dështuara të ndërkombëtarëve për të vënë në zbatim të shumë kërkuarin dhe të shumë dëshiruarin asociacion apo bashkësitë komunave me shumicë serbe në Kosovë, si largohen nga kjo detyrë zoti Muaxhiri? Me dhjetra takime, vizita, udhtime sa në Prishtinë, Beograd, Bruksel, a largohen të dy pa një kuadër juridik për dialogun së paku dhe sa ko ende sot, pas 13 vitesh dialog, të dhejshur nga Edita Tahiri në 2011, si krye negociatore e Kosovës, në mos gabohen Borgo Stefanovic nga Pala Serbe dhe me ndërmjetësues Robert Cooper, ende mungon një firmë pas 13 vitesh dhe zyrtarisht një dakordsi dhe një marveshje mungon, ajo për cilën sot Albin Kurti e ka kusht asociacionin. Po, që prej pavarësisë të Kosovës nuk ka pas dinamizim më të madh politik se sa këtyre 2-3 vitet e fundit. Pra, ka pas një investim shumë të madh, ka pas emisar, ka pas një angazhim, të mos harrojmë, sot është Gaza, sot është Ukraina, ndërsa në gjitha këto vlime geostrategjike, në gjitha këto probleme jetike globale, liderët ndërkombëtar gjejnë kohë që ta telefonojnë kryeministin e Kosovës që të interesohen për dialogun, për zhvillimet dhe të dërgojnë emisar, pra të delegojnë resurse politike, diplomatike për zgjidhjen e çështjes mes Kosovës dhe Serbisë, sepse kjo çështje është shtylla e normalizimit të Ballkanit. Pra nuk ka normalizim të Ballkanit nëse nuk ka një marrëveshje finale mes Kosovës edhe Serbisë. Sa i përket punës Escobarit edhe Lajçakut, ata kanë bërë punën e tyre, kanë qenë ndërmjetësues mes qëndrimeve të Departamentit Shtetit edhe qeverisë amerikane, pra dhe BE-s dhe në anën tjetër Kosovës dhe Serbisë. Unë mendoj që nuk kam pas rol subjektiv, nuk kam pas mundësi që ta orientojnë si pas preferencave personale, ashtu si që ka pas tentime që të prezentohet. Pra ata kanë qenë vetëm ndërmjetësues, ata vetëm i kanë përcjell mesazhet dhe mos suksesi i tyre nuk është aq mos suksesi i tyre sa është mos sukses i vetë Kosovës dhe Serbisë, sepse në fund ata do të shkojnë në detyra të reja, mirë po problemet jetike dhe blokadat do të mbeten edhe në Kosovë, edhe në Serbi. Pra, është domosdoshmëri edhe është dobi e Kosovës që sa më shpejt që ta arrijë këtë marrëveshjen, sepse nuk do të ketë as normalizim të saj në skenën ndërkombëtare, as antarësim në institucionet ndërkombëtare pa arritë këtë. Çdo zhagitje do të jetë vonim edhe i këtyre antarësimeve, edhe për asociacionin. Asociacioni është elefanti në dhomë, absolutisht është e pamundshme që të ketë një zhvillim Kosova apo secili lider që të jetë i suksesshëm nëse nuk e trajton këtë çështje. Ekzistojnë parakushtet, çdo gjë do të jetë brenda kushtetutës së Kosovës, nuk do të jetë i dëmshëm, nuk do të ketë bosnjëzim, por tash varet nga guximi, nga vullneti i liderëve që ta bëjnë hapin historik apo të qëndrojmë në blokadën aktuale. Gjithmonë mendojmë që nuk ka ku të shkojë më e tensionuar apo me më shumë zhvillime politika e Prishtinës edhe e Beogradit, po ashtu sepse pashmangshmërisht nuk mund të ndash nga njëra tjetra. Megjithatë, duket se precipitohet mikrobim të tilla parashikime se ja, zhvillime ka goxha dhe ka vend për të interpretuar dhe komentuar. Faleminderit shumë për sot, zoti Muaxhiri. Ishte kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit për mundësinë. Ju përshëndes.